që ishë student. Gazetarit Elnis Kuqi i vënë në qendër të vëmendjes pas denoncimit për trafik droge nga pista e Kardiqit, shpjegoi para Komisionit Parlamentar të Medias versionin e tij për ngjarjen. Majoranca braktisi mbledhjen me pretendimin se nuk ishte bërë kohurumi. Ky komision ka 26 anëtar dhe ekonomi i nevojshëm që quhet i vlefshëm kjo mbledhje, që kjo mbledhje të zhvillohet do 14 anëtar pranishëm. Tu jemi 2, 4, 6, 8, 10 të pranishëm. Pra, nuk mund të bëhet, nuk mund të zhvillohet. Kjo mbledhje. Ndërkohë, Skuqi gjatë rrëfimit të ngjarjeve u emocionua çka solli edhe ndërprerje të seancës për pak kohë. Ekskluzive mbi trafikun e drogës nga bazat e ushtrisë dhe pista e avionit të Kardiqit. U tregohet qartë se në Gjirokastër janë ulur avion, të cilët kanë transportuar lëndë narkotike. Ndërsa policia lokale dhe disa ushtarak thjesht kanë ndihmuar që këta trafikantë të kalonin përtej detit. Ajni tokës, mira ton hashash dhe marujan. Dhe mua më kanë ardhur kërcimit e para, ka qenë ora 9:08 minuta. Mesazhi vinte i fshehur në internet. Në këtë shkruhet si shumë të lirë e ke dorën, po ta skuqi mirë në legend. Një ditë më parë, policia e Gjirokastrës tha se gazetari nuk e kishte denoncuar këtë rast në komisariatin e qytetit jugor dhe as kishte pranuar ndihmën e uniformave blu.